Gjykata e Tiranës ka lëshuar urdhër ekzekutimi kundër forcave ajrore, të cilat rezulton se kanë harruar të paguajnë tarifën përkatëse pranë doganës së Rinasit për një nga helikopterët e blerë në Francë. Ushtria shqiptare mund të jetë në NATO, por ndryshe nga simotrat e saj në këtë aliancë politiko-ushtarake, drejtohet nga ministra si Arben Imami, që mendojnë se janë mbi ligjin deri në atë pikë sa të tentojnë të futin kontrabandë një helikopter të forcave ajrore. Konkretisht nga një proces për urdhër ekzekutimi në gjykatën e Tiranës, delse dogana Rinasit ka kërkuar gjob dhe sekuestër ndaj repartit të Rinasit, që nuk ka deklaruar helikopterin me numër anësor 632, si pas legislacionit doganor në fuqi. Kjo është bërdukshëm për të shmangur pagesën e tarifës së parashikuar nga ligjet në fuqi në doganë. Dega e doganës Rinas ka paraqitur pranë gjykatës së rrethi gjyqësor Tiranë, kërkesën me objekt lëshimin e urdhërit e ekzekutimit, për ekzekutim në mënyrë të detyrueshme të vendimit të marrë në datë 17.5.2013 për rikuperimin me forcë të borxhit doganor. Me vendimin numër 1825 të datës 9.5.2011 të degës së doganës Rinas, është vendosur që subjekti reparti ushtarak 3001 të ndëshkohet me gjob në shumën 200.000 lekë të reja, dhe të deklaroj sa më parë mallin helikopter në fjalë. Rezulton se dhe pasi është njoftuar ky vendim repartit, forcat ajrore nuk e kanë vend për 2 vjet ujë në zjarr për të paguar një detyrim financiar sipas ligjit. Në këtë kusht, gjyqtarja Manjola Bejleri ka konstatuar se vendimi i mëpasshëm për rekuperimin me forcë të borxhit doganor ka marrë cilësinë e titullit e ekzekutiv dhe ka gjetur të drejtë dhe të bazuar në ligj kërkesën e bërë për vendjen e ekzekutim të këtij titulli nëpërmjet lëshimit të urdhrit të ekzekutimit. Në këtë kushte, dogana mund të nisë procedurat e rikuperimit të borxhit, qoftë edhe duke kaluar në masën e mendueshme të sekuestrës së helikopterit të padeklaruar. Nga ana tjetër, megjithse gjykata nuk merret me këtë fakt, që përbën objekt penal ndaj drejtuesve ushtarake civil të Ministrisë së Mbrojtjes, duhet të merret edhe masa përkatëse, që parashikohet për kontrabandistët e çdo malli. Gjykatësia Bejleri ka urdhëruar në datë 12 qershor zyrën e përmbarimit që të ekzekutojë vendimin në fjalë.